O shpejt, o bic. Po kapena jo dan, kapena jo dan, se do... Kapen lona jo, se not... O bic, të më ka zune që... Po që ka të mërë një dhe të bovre? Valohi zëtni. Valohi, jo po se janë cilë të bo. As ti, as kë. Me në do gutë hamomet që do. Honja t'ja shkoj, molini më shrejnë, orat pa kosit. Se të bishë e kofoja të, zëtni. Qësh ja keni qitë të rezin, ju shto. Fëll bec. Valohi, honi qilët. Edhe molini qilët. Po li vodhe në kositët. Kjo e ka për detyrë. Orë këtu, asë pëm një më këtu, veç orë dhe... Ramadan, atë këmë thonë me kosit li vodhe ty. Po për zëtni, po pas ke harru që mu më kënë ngritë detyrë. Apë ke thonë me orë mas teje me të borëve. Të kom thonë, veç edhe livodhët nuk bën milion mas dure. E, mërë datë. Kak në rabit. Qërë që ka për ju thëmë, veç më goni mirë. Këtë muj, as ko pare për ty, a më të vesh? Që zëtni, ju këtë muj, edhe dy muj mësë më jetë. Më rëndësi ti me morë vetën. Se ti e denë sa ta kom hongër bukët. Edhe tre muj nuk du, sen më mdo, ti në gjallu zëtni, ti me revitë. A peshe në Ramadan që është krohi djaftë, të kom thonë. Po për në këto peshe, edhe për papore, muj e beqem. Kur ti bëj senet, bëm zonë, ti shpil ma denë. Po shko na, ka dal Ramadan, ka dal, kreo, eo këto. Eo që anin atë që fe, mosu kër pre porë, atë kom thonë që jo pak gjak në zëjtëve që është i këtë i këshonë. Po vallohi, kësë ko zemër. Ky e veç pohore dhe dirë. Ky nuk do hakikat. Mare, unë e veç e pota mu e provoku ju e me provu po te. Qka këti? Qfa sobri kini? Se nuk e pota për më smjohu pohret.